Ka i vënd tjetër që... As pak provokim. Atere, asnjëherë nuk kam patur probleme me popullin fqinj grek. Jam përpjekur gjithmonë të sjell disa të vërteta që janë mbuluar. Jam kundër nacionalizmit ekstrem. Por e kam thënë gjithmonë që thjesht dua më shumë vendin tim. Kam sjell disa të vërteta që duhen thënë dhe duhen treguar ashtu siç ka ndodhur dhe ashtu siç janë. Kjo sepse politikanët tanë në këto 30 vite, në vazhdimësi, kanë folur për ura bashkëtese dhe ura bashkëpunimi. Por vetë koncepti i urës është që të kalojnë dy palë, jo vetëm një palë. Nëse ne do të ngrejmë ura bashkëtese, duhet të kalojmë të dyja palën të ura bashkëtese. Këtë kam kërkuar. Të pranojmë problemet që kemi pasur, të pranojmë historinë e njëri tjetrit, të respektojmë njëri tjetrin dhe jo të përpiqemi që një palë të kalojë në urë dhe të nënshtrojë palën tjetër. Janë disa gjëra që duhen treguar, duhen thënë. Në të mirë të ardhmes kjo, jo për të ushqyer ekstremizmin, në të mirë të ardhmes së përsëris. Ajo që është më absurdja është që unë tashmë prej 8 vitesh jam rrezik për sigurinë kombëtare në Greqi. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që me sa duket autoritetet greke kanë menduar që unë në vend të silolapsit apo të lapsit kam pasur kalashnikov. Në fakt unë kam patur silolaps dhe lapsi, jam gazetar. Kjo do të thotë që unë me sa duket pas kam cënuar sigurinë kombëtare të shtetit grek, sepse kam thënë vërtetat për kombin tim. Është një nga ato raste absurde që është dënuar, që është dënuar nga të gjitha patjetër një lëvizje pa ndërkombëtare. Absolutisht, është dënuar nga të gjitha gazetarësh në botë. Është dënuar nga të gjitha organizmat. Në fund ditës gazetari e punën tonë po bën. Është dënuar nga të gjitha organizmat ndërkombëtare, është një rast absurd, po ka mbetur në fuqi. Është dënuar edhe nga politika shqiptare, por ka ngelur thjesht në kuadrin e dënimit, sepse asnjëherë nuk janë marrë masa konkrete për të kërkuar llogari nga shteti grek si mund të shpallet një gazetar në ngrata. Në ndërkohë që unë ripërsëris, jam përpjekur gjithmonë të sjell thjesht të vërtetat. Duhet mos harrojmë që ka një histori që nuk ka ndodhur para 3000 vjetësh, edhe para 3000 vjetësh duhet treguar. Por ka një histori, për shembull kjo më e fundit për popullsinë çame, për shqiptarët e çamërisë, që duhet thënë. Sepse jemi sot në 2020 dhe janë të moshuar që nuk lejohen të shkojnë në shtëpitë e tyre dhe të prekin pragjet e shtëpive të tyre. Në 2020, disa të moshuar që duan thjesht të shkojnë te varri i të parëve të tyre. Që mund të kenë nënën dhe babën aty. Mund të kenë lënë gjyshin dhe gjyshen. Nuk do vend i marrin ato shtëpit, nuk i marrin dot. Do ve thjesht të hedhë një pikë lot të pragu i shtëpisë apo të kvarri. Dhe kjo është absurde. Pra, nuk është marini që po bën diçka ekstreme. Janë këto qëndrime që janë ekstreme. Këto qëndrimet për të mos lënë disa njerëz që të shkojnë të varri të parve. Për t'i kategorizuar njerëzit me faj kolektive. Jo, nuk ndodh. Për t'a quajtur një gazetar rrezik për sigurinë kombëtare. Absurde. Tani unë kam bërë dokumentar në Itali, kam bërë dokumentar në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara. Rumani, në Ukrainë, kusht keq. Nuk di, për shembull, po të marr rastin më të fundit e një dokumentari në Itali. Nuk kam parë bashkëpunim më të madh të autoriteteve italiane që hapnin dyert e veta. Kemi vajtur pa njoftime nëpër bashki për të kërkuar të xhironim zona të caktuara. Jo vetëm na mirë prisnin, por na jepnin edhe njerëz që na shoqëronin. Sepse vendet që nuk kanë asgjë për të fshehur janë të hapur. Dhe atë që kam thënë gjithmonë është nuk do të kërkoj asnjëherë që gazetarët apo kolegët më mirë të vendeve fqinje të provojnë atë që apo këtë vendim që kanë provuar në Greqi. Jo, sepse ne s'kemi gjë për të shëruar. Jo për të futur pak një optimizëm ndoshta artificial, po në këtë dekadën e fundit shef ndoshta pak ndryshim në kuptimin, ndoshta brezat e ri më pak të lidhur me simbole, me nacionalizëm, ka një lloj ndryshimi? Apo... Duhet të mos ngatrojmë diçka. Mos ngatrojmë lidhjen me identitetin kombëtar me vizionin perëndimor. Qartë, okay. Na ka ndodhur shumë shpesh që për arsye të caktuara politika shqiptare, por edhe intelektualë të caktuar, përpiqen ta shngjyrosin shqiptarin nga lidhja me identitetin kombëtar. Po, duke e quajtur këtë si një fazë të tej kaluar. Me idenë, ne do ikim bashkimin Europian dhe ç'na duhet kjo? Në fakt? Në fakt. Në bashkimin Europian pa tjetër që do t'ikim, por do t'ikim si shqiptarë. Me identitetin tonë. Siç
çdo vend që është pjesë e Bashkimit Evropian është me identitetin e tij. Okej. Të mos harrojmë një detaj, vendi më demokratik në botë janë Shtetet e Bashkuara. Kan himnin çdo mëngjes për fëmijët në shkolla. Çdo film Hollywoodi, krenaria që transmetohet kur lufton ushtari amerikan është në thelb të çdo filmi. Edhe kur ai vritet në luftë, gjithë ceremonia e varrosjes, ceremonia mortore dhe ato të shtirat në ajër japin krenarinë për lidhjen me kombin. Pse? Sepse lidhja me kombin të bën më të mirë. Se lidhja me kombin dhe dy detajet vogla duhet të them. Lidhja me kombin nuk duhet konceptuar thjesht si simbole po bëjmë shqiponin dhe këto. Jo, lidhja me kombin është të dalësh aty jashtë dhe ti jesh një shqiptar më i mirë. Jo, po me krasin që bëre me filmin amerikan, fute pak si nota propagande. Jo, s'ka lidhe fare, është ideja këtu që të jesh jashtë ta duash vendin tënd. Të mos shkosh ta dëmtosh lumin, mos presësh pemën. Qartë, qartë. Ta respektosh të moshuar aty jashtë. Ti jesh një qytetar më i mirë. Kjo është ti jesh patriot më i mirë. Ta duash vendin tënd më shumë. Tu jemi totalisht. Dhe kjo të bën. E kuptoj totalisht ato thua dhe kjo është tamam stil marinë.